Kjo ka qenë gjithmonë. Ka qenë edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, biles një pjesë e madhe të sahabëve që kanë hyrë në Islam kanë qenë të rinj, po edhe një pjesë e madhe të sahabëve që kanë transmetuar hadithe ka qenë në kohën e adoleshencës. Po ajo që dallon kohën e kaluar me tashmë është se kohën e kaluar ndoshta ka pas presion vetëm shoqëria, rrethi ku ka jetuar, ose ka qenë më e kufizuar. Më e kufizuar ka qenë. A ka më mirë se një i ri në kohën e sotit, një besimtar, me marr shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasallam fillimisht. Ndoshta atëra presion, ta quajmë presion, shoqëror ka qenë pozitiv, se ka mundësi me qenë edhe pozitiv. Nëse ti për te shembuj të mirë, dhuna të gjinia femërore në periudhën e adoleshencës, tash ka filluar të shfaqet. Me të madh. Do të thonë. Mendon se këtu më shumë duhet me ndikut që tek vet i riu apo tek vajza e re, që ato ta kuptojnë se tash është periudha e ndërtimit të personalitetit. Nëse tash dështojmë, edhe pse nuk është detyrimisht me provu diçka, se të na shpesh përdorin, thonë hoxha se di shka. Po jo, për shembull këshiri ulemat. Merri lexoj librat, për shembull Ibn Qayyim al-Jauzit, edhe ti e shef se ajo është të komunikuar me ti, edhe pse ka vdekur shumë vit. Ta merr menja se ai tamam e di problemin tan, ama ai nuk është kusht me i provu. Edhe ata që zbesojnë Zot, natyrshëm Zoti ka kriju ashtu që kur bëjnë gjëna e ndjejnë çfarë lloj ndjesi e merren që s'është normal kështu më bën. Do thonë ndonjëherë edhe turprohemi kur i shohim tweet, i të bëu diçka për ta. E që domethënë mos ka të bëjë kjo me fe, me njerëzor. Edhe pe shfaqin ata, në ndërsa na po heshmin po shujnë. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Të nderuar shikues, jemi në fillim të episodit të ri të podcastit Mejlis. Ne në episodin e kaluar folëm pakës për rëndësinë e diturisë dhe arsimit nga këndvështrimi islam. Sot flasim pakës për atë konflikt të vazhdueshëm mes adoleshentëve dhe atyre vlerave morale të cilat fatkeqësisht sot ju mungojnë të rive. Shpesh ata janë viktim të presionit shoqëror, janë viktim të asaj që quhet kriza e identitetit dhe shpesh ata sikur nuk munden të vedisohen se cila është e vlerë morale për të cilën kanë nevojë. Duke pas parasysh se arsimi ndërlidhet shumë fuqishëm edhe fort me aspektin e edukimit, sot për të biseduar për edukimin dhe vlerat morale tek rinia, e kemi safir hoxhën e nderuar Hafazin Emin Efendi Sadiku, të cilët i shprehim mirësardhje. Zoti shpërblet që u përgjigje pozitivisht në ftesën tonë. Biseda jon do të jetë rreth këtyre çështjeve, se si ne të mundohemi bashkarisht, pasi që i kemi orientuar të rit drejt diturisë së dobishme, se si t'i bëjmë ata që t'i përfitojnë edhe t'i përvetsojnë vlerat pozitive morale. Ju jeni hafazi Kuranit. Edhe elhamdulillah, edhe së shpejti një përgëzim do del audio incizimi i Kuranit me zërin e bukur të hafazit. Allah është shpërblet. Shpresoj se inshallah do të gjenë pranim të bujshëm tek populata edhe do të kënaqen duke dëgjuar Kuranin, librin e Allahut dhe fjalën e Zotit madhështor. Hafaz, ne thamë se është transmetuar në librat e hadithit, kur e kam pyetur Aishën radiallahu anha, Allahu qoftë i kënaqur me të, si ka qenë morali i pejgamberit, përgjigjja e tij ka qenë kana khuluquhu al-Quran. Morali i tij ka qenë libri i Zotit, Kurani famëlart. A thua vallë se edhe rinia jonë sot ka nevojë që të reflektohet, të pasqyrohet Kurani në sjelljen dhe në moralin e tyre. Fillimisht Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun xhelel xhelalu sepse ka qenë edhe traditë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që çdo fjalim që e ka marrë e ka filluar duke e falendëruar Allahun xhelel xhelalu, i cili është Zoti i gjithësisë, krijuesi i gjithësisë, që na ka krijuar edhe neve. Dhe falenderojmë Allahun që nga vetë lloji njeriu, pra na ka zgjedhur neve, na ka dashur mirën edhe na ka bën musliman. Edhe na duhet me falendëru me që se mbrëmje që Allah na ka bën musliman. Pastaj dërgojmë salavate
mbi mësuesin e njerëzimit, modelin më të mirë që na do ta marrë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe gjithë ata që pasojnë sunetin e pejgamberit alayhis salam. Kullu Allahun që edhe ne jemi nga ata që kena me pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vazhdimsi deri çasa kur ta takojna Zotin xhel xhelal. Shitali Allah që përbleft për ftesën, jam i nderuar të kallëzoj drejtën. Allah shpërblet, nderi është Është imi kënaqësi. Alhamdulillah. Patyshim se do të mi falendru njerëzit për me e falendru Allahun xhel xhelal, siç tha dhe pejgamberi sa men la yashkurin nas la yashkurullah. Ose men la yashkurullah la yashkurin nas, kush nuk e falendron Allahun, realisht nuk i ka falendruar njerëzit ose anas jatës. Transmetimi tjetër, kush nuk i ka falendruar njerëzit, se ka falendruar edhe Allahun xhel xhelal. Kështu që Allah të shpërbleft. Shikoj se sa, domethënë sa madhështore është kjo fe. E lidh falënderimin ndaj njerëzit me falënderimin ndaj Allahut. Domethënë njeriu asnjëherë nuk duhet me qenë arrogant, asnjëherë nuk duhet me qenë mos mirënjohës, por në çdo situatë kur dikush na vën diçka të mirë, na lehtëson ndonjë punë apo na gjen rrugdalje në ndonjë situatë të vështirë, është e udhës që ta falenderojmë atë, dhe kjo formë është një lloj falënderimi ndaj Allahut subhanallahu teala. Pastaj ju përgëzoj për këto emisione, këto hapa të duhura në këtë kohë të cilën jemi duke jetu. Na shpesh kena dëgju pitrive, po edhe prim ata që kanë moshë më të vjetër, që duke i thonë çka lip hoxha TikTok, çka lip hoxha Facebook, çka lip hoxha atje, çka lip hoxha këtu, edhe si më thon tash ende jetojnë me atë mentalitetin se hoxha duhet të jetë vetëm brenda 4 mureve të xhamisë, edhe atje ta e transmeton fjalën e Zotit pejgamberit, më shumë nuk guxon. Po ja që unë them nuk do të kështu, hoxha do të jetë kudo. Hoxhat me kanë ku është edhe xhamati. Edhe xhamati nëse është TikTok, edhe xhamati, po, edhe ne do të jemi TikTok. Po çat edhe ulemat të shekullit kaluam, një prej ulemave Ibn Uthaymeen rahimahullah ka thënë zahimu ahlul batil fil internet. Tamam kështu e ka shprehjen. Li yubayyin lahum al-haq. Që të si më thon dilni mprite ata që luftojnë të kotën për me ja tregu të vërtetën. Edhe Allahu këtë qysh kur e ka kriju njeriu, domethënë njeriu e parë, ka filluar lufta e vërtetë mes njeriu dhe shejtanit. Pastaj mes njeriu dhe njeriu shejtan, njerëz që janë argat të shejtanit. Edhe Allahu azza wa jall neve na tregon gjithsesi se fitoria është me të vërtetën, po na do të jemi mjeti, na do të jemi shkaku sebebi që të plotsu para kushtet. Po edhe para kushtet pas. Çka thot Allah në Kur'an surën Isra, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Thuaj erdh e vërteta edhe shkatroi apo shkapëderi të pavërtetën. Inna al-batila kana zahuqa, që do të thonë realisht do të më kuptoj që e pavërteta vetë është e shkatruar. Kështu që mendoj që elhamdulillah që është zgjedhur edhe kjo mënyrë e podcastit që me transmetu fjalën e Zotit, me tregu vlera njerëzore, etike, morale. Me tregu etikën e debatit, e bisedës, e bashkë bisedimit. Se ne po shohim disa modele ku me të vërtet denigrohet edhe humbet vlera e emisionit për shkak të njëri i bërtet tjetrit, nuk e pranon argumentimin, ndërsa ne në çdo gjë kemi shembull tir Muhamedi alayhis salam, i cili armikun më të ashpër e ka dëgjuar deri në fund. E vërtet. Po dhe kur pejgamberi që ka thënë në Kur'an, kur shkojnë faqula lahu qawlan layyina la'allahu yakhsha. Për shembull te faraoni kur ka dërguar, thuaj fjalë buta, ose ajo ajeti tjetër, nëse diskutojni me pabesimtarët në mënyrën më të mirë. Ose te fundit çka ardhen në Furqan, thuajini një selam. Ata që kanë xahila ose ata që janë ignorant ose nuk kanë edukat të komunikimit. Ata të cilët drejtojnë xahilit të thënë selam. Qalu selam. Shpëtim për juve. Shumë e thjeshtë. Dhe kjo është domethënë ne dëshirojmë që ju me qenë për të shpëtuar. E kështu që unë realisht kur se unë jam këtu për herë të parë në këtë podcast, edhe kam përcjell. Inshallah shpëton, nuk është, domethënë jam për herë të parë edhe i kam përcjell ka pas kohë, edhe më ka pëlqyer. Pse dosha më thonë këtë me potencu për arsye se tash mendojnë që hoxha duhet me kanë vetëm në xhami, e tash nëse themi kështu, janë di ushtri, edhe njëna palëri vetëm me një pozicion edhe tjetra e ka të lirë, po dyshim se do të humb kjo.
Na jemi detyruar që të lëvizmi. E tash për me të adaptohemi. Gjojna pozicion të ndryshme aty ku na sulmojnë, të jemi edhe ne prezant atje. Se nëse rrim vetëm në xhami dhe ja lojna këtë pjesën tjerëve, këtë pjesën tjetër tjerëve, atëherë padyshim që do të na sulmojnë. Unë mendoj që këto rrjete që ekzistojnë, që ato e kanë krijuar për të mirën e njerëzimit, na duhet të jemi prezant atje për t'ja treguar të kundërtën. Qoftë edhe në TikTok, qoftë Facebook, qoftë në Instagram apo Telegram, kudo që janë njerëzit, aty duhet të jemi edhe ne për të treguar të vërtetën, për ta sulmuar të pavërtetën dhe për të treguar njerëzimit se ne për çka jemi krijuar dhe për çfarë jetojmë dhe për të treguar se kthimi jon do të jetë Allahu xhalla xhala. Sheikhu piqe ishte për kanë khuluqul Kur'an. Morali i tij ishte Kur'an. Padyshim shembulli më i mirë është shembulli jon, po edhe gjithë njerëzimi është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe këtë Allah e ka potencuar në Kur'an. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Do të thotë shembullin më të mirë, ju keni shembullin në të dërguarin e juaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Unë e them po të jetojmë na, do të thonë me këtë ajet kuranor, mendoj që rinia, koha e atyre që janë adoleshent, nuk do të vishin këtë derexh ku janë sot. Ato që janë pak më të moshuar, prindërit e tyre dhe po ta kishin zbatuar këtë ajet, sigurisht rezultati do të jetë tek fëmijët e tyre edhe më ndryshe, për shkak që është anashkaluar ndoshta prej prindërve që nuk kanë jetuar tamam me këtë fjalë të Zotit edhe pastaj ndodhin problemet edhe më të mëdha tek pasardhësit, tek fëmijët e tyre. Do të thonë modeli më i mirë, siç tham, është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na do të mundohemi që të jetojmë me këtë model të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu nuk e thotë vetëm për Muhamedit alayhis salam, po Allahu e thek edhe për Ibrahimin. Dhe Ibrahim se më keni shembullin më të mirë edhe tek Ibrahimi alayhis salam, se si një djalë i ri فبهداه مقتدي وسنيت لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة vazhdon është ajeti në surën Mumtahina në të njëjtin stil gati se për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata që kanë besuar bashkë me Ibrahimin. Pse këto shembull se edhe Ibrahimi ka qenë një djalë i ri, siç e dim. Megjithatë Allahu e ka lavdruar në Kur'an dhe ka thënë për model i vetëm por e ka thujt inna Ibrahima kana ummatan qanita. Thonë ka qenë ummet në vetë. Të kjo çështja e shembulltyrës. A thua, apo a është një realitet që mungon një zbatim praktik i sunetit të Muhamedit sallallahu në veçanti në aspektin e sjelljes të njerëzve, në raporteve ndërnjerëzore. A thua mungon butësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, durimi i tij, pastaj vendoshmëria e tij, edhe vlerësimi i gjërave pozitive. A janë këto disa elemente që mungojnë si shembulltyr tek njerëzit dhe për këtë shkak rinia në vend se me i përvecu këto cilësi pozitive, këto vlera pozitive, i përvecon disa gjëra shka i shohin tek të tjerë. Këto në shkencën moderne të psikologjisë e quajnë presioni social apo shoqëror, i cili ndikon që ata me i përvecu disa vlera, pse ndoshta nuk ju pëlqen, po për shkak të presionit, për shkak që me mbet apo me qenë të famshëm, e detyrojnë vetën me i përvecu disa cilësi negative. Po, është e vërtet. Po filloj tek pjesa e adoleshencës, pas edhe shtimat, me thon vetë fjala adoleshencë është ajo periudha e ndryshimit. Periudha e ndryshimit jo vetëm biologjik, po edhe psikologjik, do me thonë ndjenja, ndërtimi i karakterit, i moralit. Tash për shembull e kanë edhe problem, do njerë ku thonë mi këshillu ata që kanë më të vjetër. Çka thonë po nuk ndryshon më. Pse? Se ka formuar karakterin e vet. U ka pjek, në thonë. Një njeri që ka mbi 30 vjet është problemat me ndryshu. Pse se ka formuar karakter. Çish e ka formuar çashtu? Ka mbet. Edhe na shohim edhe tek më shumë kur i japim ndonjë këshill, shpesh nuk e pranoj. Sepse nuk ju përshatet, sepse karakteri i tij është çashtu më ka mbetë dhe është e vështirë për me ndryshu. Tash tek trit
koha e adoleshencës. Kjo ka qenë gjithmonë. Ka qenë edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, biles një pjesë e madhe të sahabëve që kanë hyrë në Islam kanë qenë të ri, po edhe një pjesë e madhe të sahabëve që kanë transmetuar hadithe ka qenë në kohën e adoleshencës. Ato këshillat e mëdha që tha Lukmani, son Lukman Kur'an, ka qenë adoleshent, do të thotë djali e Lukman Hakimit, po. Ju ka drejtuar domethënë me fjalë të ndryshme. Po çdo herë ka pas presion. Çdo herë ka pas presion edhe në atë kohë. Po ajo që dallon kohën e kaluar me tashmë është se kohën e kaluar ndoshta ka pas presion vetëm shoqëria, rrethi ku ka jetuar ose ka qenë më e kufizuar. Më e kufizuar ka qenë. Ndërsa sot është shumë më e vështirë. Sot domethënë është nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet 24 orë domethënë janë presionuar të rinjt adoleshentët nga bota e jashtme. Nëse na për shembull nuk marrim masa, duke filluar prej familjes, rrethit ku jeton, shoqërisë, atëherë vërtet është shkatërrim i madh. Dhe ashtu si shtatë në fillim të thonë te piqja se kjo bën që të rinjt adoleshentë që janë, edhe nëse e shohin të vërtetën si të vërtetë, presionit që bën nga bota e jashtme, për shembull shumica. Se këtu është problemi te shumica. Tash nani esin mbas shumicës. Po, nëse i thonë pse e bën kështu, po e di valla po shumica, po na për familjet tona nëse bëjnë diçka që nuk është për Islamit, përgjigjja tjetër është kretë bëjnë. Kretë, po këtë bën. Allahu në Kur'an na e gverejën, në thotë se kush është shumica? Shumica wa aktharum al-fasiqun, wa aktharum al-kafirun. E shumë au aktharum la yu'minun, la ya'lamun, do thonë nuk din, janë pa besimtar, nuk falenderojnë. Atë gjëri ka specifikuar pakicën, që është pakicë, po është në rrugën e drejtë. Në këtë duhet ta pasojmë. E tek të rinjt mendoj se në mungesë të shembullit të mirë, për shembull, që është në mesin e adoleshencëve, bën që ata të hupin vetë besimin fillimisht, edhe pastaj ata të ndjekin modele të tjera. A ka më mirë se një i ri në kohën e sotit, një besimtar, me marr shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam fillimisht. Pastaj shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse kanë qenë moshë të ri për shembull, po kanë lënë vlera. Sahabët tjerë. Ato kanë qenë të ndërtuar, do të thonë kanë qenë burra para se me mosh burra për shembull. Subhanallah. Kanë qenë të ri, por i kanë pas vlerat. Unë pashishat e ulëmtu këto hadithe që kanë transmetuar, do të thonë ndoshta ulemat kanë shkruajtur libra të mëdha prej disa haditheve që i kanë transmetuar sahabët që kanë qenë në kohën e adoleshencës. Kohën e pubertetit. Ose Ibn Abbasi, Enes bin Malik ose Abdullah bin Abbasi. Dhe shumë për shembull pejgamberi sa më ka besu Usame bin Zeidit, për shembull kur ka dërgu Gjeshul, persianta që ka qenë në një dinasti. Shumë i vogël bile kanë diskutuar sahabët kanë ushtarët të tij kanë qenë Omeri dhe Abu Bekri. Shumë më të mëdha. Edhe më të vjetë edhe më të përpërvoj, po edhe pse në moshën 18 vjeçare kanë atëre, ndoshta edhe më i ri. Ajo moshë është. Prap ka qenë komandant, do të thonë ka arritur pjekurin, i ka përveçuar ato vlera. Ndoshta atëra presion, ta quajmë presion. Shoqëror ka qenë pozitiv, se ka mundësi me qenë edhe pozitiv, nëse ti përreth shembuj të mirë, të besnikërisë, të sinqeritetit, të moralit, do thonë të moralit të fortë dhe të fuqishëm, kjo ndikon tek njeriu që ashtu të ndërtohet. Po nëse rreth teje ma shumë e sheh se si vlerësohen matrapazët, gënjeshtarët, mashtruesit, njerëzit pa moral, atëherë kjo tek njeriu faktikisht ajo është në atë krizën e identitetit edhe ndoshta edhe gabon edhe bën për zgjedhjen e gabuar. Po, mendoj se po çfarë do të shumë rëndësi, them edhe familja këtë rast që me u këshillu me familjen, që nëse një fëmijë se na dëshirojnë gjithë dhe çdo prind besoj që dëshiron që fëmia i vet jetë më i miri, por ndoshta edhe pipadis se tash po na merr bota që është jashtë neve, domethënë rrjetet sociale se nuk kemi më në kontroll. Që kjo është një temë vetë që na shpesh diskutojnë edhe për këto rrjete sociale, që s'duhet me pas qasje që jo, se na të jetu vetëm këtë kohë. Po problemi është me zgjidh këtë problem. Si zgjidhet? Me dhënë, domethënë zgjidhje tjera. Alternativa tjera, për shembull, me caktu orar, me ditë sa rref fëmia në internet, sa përdor, ku e përdor, ç'e përdor, çka përdor, domethënë. Me mbikëqyrje se fëmia
Stalesh vetë. Akoma nuk është i vetëdijshëm, ndoshta vetveten e ekspozon para ndikimeve shumë negative, dhuna, sen. Ne edhe jemi dëshmitar të diçka që ka ne ndoshta e pa paramendueshme tek ne, dhuna tek gjinia femërore në periudhën e adoleshencës, tash ka filluar të të shfaqet para. Me të madhe. Me të madhe, do të thonë. Shumë vërtet. Edhe shohim se si një agresivitet të pakuptimt. Unë shpesh bisedoj me i kam nxënësit e klasës 9. Edhe po i pyes, a e vëreni ndonjë dallim mes juve, që jeni tash klasa e 9 dhe ato që tash janë për shembull klasa e 6. Beson se shumica e këtyre që janë klasa e 9 se këto janë shumë më agresiv se ne. Shumë më të dhunshëm, shumë më të eager se sa kemi qenë ne. Kjo është një problem shumë i madh. Edhe kjo është fakt se ato vazhdimisht janë të ekspozuar nëpërmjet këtyre rrjeteve sociale një lloj presionit negativ i cili i bën që dal nga dal të devijojnë edhe ta zgjedhin rrugën e gabuar. Se fatkeqësisht njerëzit që duhet me u kritiku në ato rrjete sociale apo duhet me i paralajmëru njerëzit që mos të ecin pas tyre, ato shfaqen sikur modeli i duhur, i njeriu të suksesshëm, i njeriu që ka arrit diçka. Vërtet. Po kjo është problemi. Shiki, domethënë te presioni që po thonë që bëhet për shoqërisë, në veçantë për shembull tham nëse në të kaluamën kanë pas presion për shoqërisë ku kanë jetuar rrethit. Ka qenë i kufizuar, si tham, tash është shumë më problem. Mirë, po na, se tham, na do të kthehemi Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse dëshirojmë që rinia të krijon karakter, dhe ta dinë që karakteri i tij posaçërisht krijon që këtë periudhë. Edhe ai çështën do të mbet. Për shembull, a nuk është këtu, falë që të ndërprer fjalën. A mendon se këtu më shumë duhet me ndikut që tek vet i riu apo tek vajza e re, që ato ta kuptojnë se tash është periudha e ndërtimit të personalitetit. Nëse tash dështojmë, ajo që vjen më tuti ka qenë shumë më vështirë që ta ndryshojnë ndonjë vest negativ, ndonjë diçka. Prandaj është mirë që ti vetëdijsojmë apo që edhe ata vetvetiu me kriju një sistem të mbrojtjes nga ky ndikim negativ shoqëror. Nuk bëhet kiameti nëse unë për shembull nuk dal me do djem të që nejnë vonë natën, ndoshta edhe fillojnë përdorin alkoholin, drogat e ndryshme. Do thonë nuk jo mune ma pak ta thej me gjuhën e këtyre, ma pak cool se ata nëse nuk shkojmë me ta. Do thonë, ne ti faktikisht me këtë gjë ti vetvetes i krijon një mbrojtje nga devijimi edhe ja mundson vetvetes një ardhmëri më të mirë. Ndoshta, unë mendoj ndoshta do të më lan, të rritë adolescentët, për me këshirë se si është me jetu dhe pjesën e tjere, të palës tjetër, dhe me thonë, që kanë devijum, të humbur, që përdorim ndoshta thamë alkohol, drog, e kështu më radhë, që ndoshta ai mu vetë disu më shumë, nëse e prek diçka që ka dhe se këtu ka në rrezik, po mund ka që edhe jeta me u humbe kështu më radhë. Edhe pse nuk është detyrimisht me provu diçka, se të na shpesh përdorin, thënë haxho se di shka. Po ja, për shembull këshiri ulemat, merri lexoj librat për shembull Ibn Qayyim al-Jawzit, edhe ti e shef se ajo është të komuniku me ti, edhe pse ka vdekur shumë vit. Ta merr menja se ai tamam e di problemin tan, ama ai nuk është kusht me i provu. Mendoj që dënjer ne ndoshta se kemi provu, po i kena pasi kanë përfunduar ato që e kanë provu. Po. Ti merri ato si shembull. Edhe mjafton. Edhe me të vërtetë asnjë prej atyre që ka qenë i zhytur në mëkate të mëdha, përfundimi nuk e ka. Nuk e ka përfundim që është mirëfillt apo që dush me i marrë lakmi. Jo, s'ma. I shikon fillimin se ka pastaj si ka zhvilluar jeta e tij edhe në fund del se ai vetëm se e ka shkatur jetën. As që ka dalë kënaqur nga ajo që për shembull i ka plotësuar krejt nevojat e veta apo gjërat që i ka pas, e as që ka, do thonë, ka shiu ndonjë begati, thonë që njerëzit tjerë. Se ne dimi si besimtar se çdo gjë që Zoti e ka ndaluar përballë ka shumë gjëra që janë halal, që janë shumë më të mira, më të shumta në numër edhe më të lloj-llojshme. Çfarë që toni me prek aty? Po, çfarë ti thon? Ku i kanë ndaluar? A
Çajo, nëse analizon pakës me do të thonë me arsye me logjike, shef se nuk ka asgjë prej asaj. Po kjo realisht edhe te njerëzit më të pasur në botë që kanë statistika që kanë, për shembull kanë kërkuar lumturinë. Çdo sen, nuk kanë lënë sen pa bë. Dhe na vetë kanë dëgjuar vallaj. Vetë thosh këti kanë bëma diçka mrena. Edhe Ibn Qayyim e cek shumë interesant thot, edhe ata që zbesojnë Zot, natyrshëm Zoti ka kriju ashtu që kur bëjnë gjëna e ndjejnë vallaj. Po, sigurisht. Ndjesi e mrena që s'është normal kështu më bën. Po megjithatë vazhdojnë edhe dinë se kanë përfundimin. Këtë janë sill prap Islami, besimi në Allah, sunetin e pejgamberit, është ilaçi më i mirë për ta që i shpëton për të keqës kësaj bote, po patyshim që me shpëtu në ahiret, kjo është fitoria më e madhe. Unë kisha dashur të cek edhe një rast tek çështja e presionit, nuk do të më marr shumë tragjike dhe më thon, nëse unë nuk bëna me shumicën, ndoshta se kjo është problemi i tretë adoleshent. Tash më keqen, për shembull te vajzat thonë më keqen shoqat, sidomos te pamja. Këto shfaqja e madhe që të bëna për rrjetet sociale. Edhe tash për shembull ata mendojnë se duhen të jetë të njëjtë. Pse duhen me kontë të njëjtë? Pse kjo është presion? Do të thonë kur vazhdimisht je i lidhur me rrjetet sociale, edhe mendon se jeta reale është ajo. E na e dim se ç'është jeta. Nuk ka jetë absolute. Por ajo është fakt për këto rrjetet sociale, nuk është paraqitje reale. Nuk është paraqitje reale. Faktikisht ti i të e bën një paraqitje, ekspozohesh në mënyrë që nuk është e vërtetë. Me të rifar filtra, me makijazh, ti edhe vetë din se dikush me makijazh, nga gjinia mashkullore, ishte njëri se një artisti u bëj ke sikur kret personin tjetër me qenë. Cim personi dua të dukesh sikur kjo me makijazh, me maska, me sende bëj ke, ti mendon se çaj personi është. Do të thotë, a kjo është një lloj gënjeshtër, kjo është gënjeshtër, domethënë. Pejgamberi sa më dhe mjekrën me li me ngjyrë të zezë tek disa dieta, po. E ka nuk se kjo është një lloj mashtrimi. Ndërsa këto me të vërtetë ky presion social më shumë ndikon tek pamja e jashtme. Pastaj tek ajo, nëse nuk je i dhunshëm, nëse nuk je, domethënë nuk e ke fjalorin pa edukat, ti nuk je, domethënë nuk je cool, nuk je dush me ushajt do njerë, dush me ofendu ndo njerë, me tregu dhunë, edhe pse nuk ka arsye. E këto këngët të rap, bojnë disa njëni me te, do të si loj për laume, si një loj di luftimi me kënga, a në realisht ato vetëm se do të përhapin agresivitet të panevojshëm. Edhe kjo është presioni shoqëror i cili është duhet me fillu me vetëdijsimin e rinis. Edhe duke i ndihmuar aty që ato ta krijojnë një sistem të mbrojtjes. Po dishim zotën problemi më i madh të trit, domethënë të adoleshent është çka. Domethënë ky presion që edhe ata duken sikur ata. Unë mendoj se prapë është mungesë të modeleve, se për shembull nëse ç'është është pyetja e din. A mendon se ka mungesë të modelit pozitiv? Mendoj se ka. Ose ka modele pozitive, po ato i kanë fsheh dikun mbrapa duvarit edhe nuk i shohin. Vetë pjesën e negative e tregon. Po ndoshta kjo, si më thonë, na është imponu. Se përfshirjet për shembull çdo shtëpi ka televizor, ka internet, ka. Tashmë ndoshta kjo ka qenë në kohën pak më çka qenë paranesh, më tash sicili ka një telefon. Dhe ndoshta të kaluamën unë më më, se nuk e kanë fëmijë, për shembull nëse ka pas një telefon të kodit tipit vjetër, edhe ti s'ke kuzu kur e ke kapën prika atë s'ban, e kanë ditë se s'ban për fëmijë. Deri kur i rrit edhe ndoshta ke filluar shkollën e mesme kështu. Sot jo, po sot lind fëmia, tamam kur lindë një telefon do të më blejë një iPhone apo një Samsung. Edhe tash normalisht ta qetësojshme. Me qetësu. Ata tash që ne kontrollon aty. Edhe na peshofmë se njerëzit, domethënë, ka shoqata të ndryshme, komunitete të ndryshme që miliarda japin për me shkatru. Edhe Zoti muslimanë që kanë shkatru. Po çato mendoj se në mungesë të vlerave, mungesë të familjeve të shëndosha, pastaj dalin kësi gjenerata që shumë lehtë mashtrohen edhe nuk marrin modele për muslimanëve, por marrin modele të huaj, se ato shfaqen nëpër ekrane, ato shfaqen nëpër rrjete, edhe tash ai mendon se çashtu duhet më ka. A realisht a ka modele nga prej islamit, prej sahabëve, me qindra modele. Po ndoshta që thotin i kanë fshehur edhe janë s'pëndan të zbuluara, po
ndoshta edhe nuk interesohemi dhe ndoshta edhe nuk i shfaqemi. Edhe si zakonisht që ato njerëz që janë storje suksesi në veti për shembull, ato kur kush nuk i përmend. E përmend ndonjë këngëtar, ndonjë këngëtare. Subhanallah. Ka arrit sukses, ka shku në Dubai, është pasuru, i ka bërë dhëmb me diamanta, edhe Ne. çka ka bërë? Nëse pyet çka është diçka reali çka i ka ndihmu njerëzimit, Asnjë. nuk di. Kur gjë. Më shpesh e pyet nxënësit për shembull ndonjë zbulim që e kanë bërë shqiptarët. Deri para disa vite s'kina ditë se sa është ChatGPT-ja që dul, që Jo, thotë se po, ka që është elhamdulillah Alhamdulillah, është mirë, është për të marrë shembull. Po njerëzit ato nuk i shikojnë. E shikojnë ndaj budallaki që e ka bërë dikush në TikTok, edhe masane e bëjnë me miliona shikime, edhe e shpërndajnë shqiptarët njëri te tjetri, rinjat e njëri te tjetri, edhe unë u befasova se sa një dozë shumë të madhe të agresivitetit. Do thonë shqiptar të një lagjës, të një mahallës, të një moshës që merrin vesh hajde dalmi edhe për lami ferra di. Ose tim kishajt unë masaj të azo pritën, masaj të ato e zonë pritën këti grupi tjetër edhe vazhdon konflikti kështu me epizoda. Subhanallah, është për të befasu se si edhe unë këtu kisha përmend se prindërit sot janë, duket se janë dorëzu. Mendojnë se nuk mundën ta përballin këto rrjetet sociale, edhe i kanë fëmijët që si thonë me shku me rjedhen, me sipas asaj që e kanë si fatë, si çka. Tek modeli që i policie, tek modeli mirë. Për shembull një rast po du ta tregoj. Musab ibn Umair. Për shembull, pse s'do të më ndiku për botës jashtme ose për internetit, edhe mos më pas frikë se ti dush me kon dikush, ti je dikush realisht. Mo kjo është përzgjedhja jote. Tash edhe nëse ja kthen shpinën shumicës, ti je dikush. Për shembull, Musab ibn Umair na dim që ka qenë një fëmijë, adoleshent. Mirë, po kur e kuptoi të vërtetën. E kuptoi shpalljen. Ai la këtë familjen, kishte për shembull pamje të mirë, atë ka pasur kur tash me marrë. Kur ka kalu me parfemin e tij. Këtë ka njohur se ka qenë. Këtë ka njohur se këtu ka kalu Musabi. Ama kur e la, domethënë këtë realisht kur u udhëzua edhe pranoi shpalljen e pasoi pejgamberin e sa, ja kthin këtë shpinën. Normalisht familja, shoqëria. Edhe nëna e braktisë. Edhe nëna e braktisë. Megjithatë ja doli dhe nuk u dorëzoi. Unë mendoj që edhe tash mundën më ja dal, po unë kisha thënë që të ri do të më pas parasysh se domethënë tekstualisht pejgamberi alisam, po edhe Allah në Kur'an na ka treguar që mos u friksoni, pse ti nuk je si shumica, se janë sta më herë të humbur, po se Allahu azza xhel ne kishir na çka kena, çfarë karakteri na kena, çfarë zemre kena. Për çfarë është edhe ajeti kuranor për ditën e gjykimit, se ç'gjë kena përfundimin, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Nan tash më ka kallzu adoleshentëve këtë ajet kuranor, i thonë se pa marrë parasysh çka bën është shkatrim për ti. Ti Allahu ti ta kishë zemrën. Ose hadithi pejgamberit, inna Allah la yanzuru ila surikum wala amwalikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah nuk shikon as pasun ju as pamin ju. Kjo është shumë e rëndësishme konceptin e tjetër. Me jau tregu këtë hadith se pamja kur gjon sot, pasuria kur gjon. E çe sot këtë janë të luftu për çat, për pasuri, për pa. Pa Allah shikon zemrën. Në rrugë të asaj përfitimit material, rinis po ja them ti mos u bësh shumë i sinqert, mos u bëne ndonjë lëvizje kështu të dyshimt në hije edhe me fitu se me këshirë me drejtën kur njerëz që fitu. Kjo është aty faktikisht rinjes ardhmërisë të njerëzimit i të i thonë bonu gënjeshtar, bonu mashtrues. Unë vjen ndonjëherë keq për shembull ke idealista edhe nga lëvizjet e devijuara, nga komunistët për shembull. Çka e ka bërë që ai në moshën e re me qenë i gatshëm me fliu jetën e tij për një ideologji të gabuar. Do faktikisht tek ai ka arritur që ajo të rënjos në zemrën e tij, edhe ka qenë i gatshëm për atë ide dhe jetën me dhënë. Pse ka qenë ideologji e gabuar. Ne e kemi Islamin, lumturinë e këtë botë, lumturinë e botën e amshueshme të përjetësisë, prap njerëzit ndonjëherë me
si pasojë gabimeve tona edhe mungesës së modelit të duhur, i çojmë që ata të fillojnë ta ndjekin një rrugë të gabuar, sepse nëse ti je sinqert kur njerëz që pas sukses. Po bono ti i pari, të bashkohet i dyti i treti, sepse kështu nëse ne e normalizojmë është diçka normale me bo gjunahe, me gënjy, me bo imoralitet. Kam u shtu numri atë që i bën këto. Edhe pastaj do të dominojnë ata. E kur dominojnë ata, atëherë është edhe afër edhe shkatrimi, sikur se ka thënë pejgamberi sa, idha kathura al-khabath. A do shkatrohemi kur akoma në mesin ton ka njerëz të mirë? Po, nëse shtohet e keq. Nëse shtohet e keq. Ati nëse nuk punon me rinin, ti faktikisht i të pregadit një ardhmëri shumë të keqe për vetën tonë. Pa të pëlqi shihni, pa të lezu dikun të shembulli i mirë që tham, se ka mungesë, se na çish i trajnojmë, çish i mësojmë fëmijët, ashtu edhe ata do të përgjigjen, po edhe do të kenë ideja, do synimet e tyre, qëllimet e tyre do të varën këtë prej shembujve apo kanë idol. Tregon një mësuese, thotë në klasë i pyet nxënësit, si zakonisht i pyet kur i vesin nxënësat, çka kemi bë kur rritesh e kanë ki shembull. Është interesant, ngritet një fëmijë, e çon gishin thotë, mësuesi thotë do të bëm si sahabit. E ka prej kjo fjalë. Thotë pse thotë sepse thotë kur shkoj me flet thotë nona çdo herë mi tregon shokët e pejgamberit alayhissalam, i tregon guximtar, i tregon se kanë qenë besnik, dhe thotë mua çaj jam kamet marak. Edhe unë duhet të bëm si ata. Mendoj që është një ngjarje për ngjarjeve se nëse nonat apo baballat ju tregon si shembull që se kam edhe më herët në mungesë të shembujve kanë ta marrin shembull, atëherë të marrin që marrin që tërkan shembull. Nëse ne ju tregojnë se ku shkoi në Bubek. Ajo shfaqen këto lifa Spider-Man, Superman. Këshire për shembull të fëmijët tonë për shoh. Për shembull në kena pasur në për fotografinë në internet, do të kanë marrë fëmijë, kanë marrë apo kitë musliman. Batman Spider-Man. Pse ai domethënë fuqinë e shefte ata. Në përmes filmave, ekranave, televizor për shembull. Ata ju ka imponuar si një lloj. Edhe na i shohim se ata natyrisht subhanallahu natyrë e njeriu, po dhe fëmijës nga ajo që ja kena kallzu, mundohet edhe çato mi bon, domethënë me kthi sikurse edhe ata janë musliman, edhe pse dim që ata nuk janë të krijuar prej besimtarëve. Mendoj që do të shumë të punojna, domethënë si print që tregojnë aksi shembuj që nesër ata ai kur ta vete dikush qoftë edhe në klasë, për shembull ku mëson atë, mësuesi apo mësuesi, ai të përgjigjet me plot krenari që shembulli im është pejgamberi sa. Janë shumë mungesë madhe të na, në familje muslimane, ta këshirsh emrat e këtë futballerëve din, emrat e këtë aktorëve din, ti veç kush janë 10 përgëzuar me xhenet nuk di. Për shembull, njës di më janis. Se nuk i kemi fol ashe ndoshta edhe vet prindërit edhe mësuesit nuk i kanë ato sikur shembulltir që i ndjekin, si model që i ndjekin. Shumë e vërtetë. Cilat mendon se kriza më e madhe morale që ekziston tek rinia? A është se janë shumë të dhunshëm, imoraliteti, apo mungesa e besimit, e bindjes së thellë? Se unë mendoj se ndoshta shkaku kryesor është kur njeriu e ka raportin me Zotin të dobët, atëherë çdo gjë i bëhet normal. E vërtet që këtë që po thon. Si tha ka shumë, do thon, pika që e tregojnë do thon krizën të adoleshentët. Kisha thon një prej këtyre pikave është edhe ndoshta se tha mos vetë besimi në veten e vet, se ai mund t'ja del. Ose kryesora mund të themi normalisht se mos besimi i plot në Allahun xhelel xhelalu e bën që njëri si tham pastaj të bën çdo sen. Se zakonisht edhe në këtë periudhë të adoleshencës fëmijët nuk kanë prej imanit të madh, për shembull që nuk veprojnë diçka, po nga që kemi mësuar ne, edhe derisa të rritën të kuptojnë që diçka kanë bindje, kanë ndaluar Allahu xhelel xhelalu. Por çfarë se ka dhënë fillim Lukman Hakimi kur e ka këshilluar djalin e vet. Po fjalë të mëdha janë, kanë shkruajt dietar të libra. Mos i bën shirk Allahu xhelel xhelalu. Falë namazin, mos u bën mendje madh. Janë këshilla që e ka dhënë
Lukman Hakimit edhe pse ka qenë fëmijë. Allah në Kur'an shpesh na drejtohet edhe neve. Nëse na shpesh herë kena frikë për palës tjetër dhe thëna ndoshta ata kanë më thonë kështu, Allah direkt na thot wala takhafuhum ose atakhshawna fallahu haqqu an takhshawun kuntum mu'minin. Apo keni frikë? Jo, frikën do t'ja ketë Allah të gjallë. Ose kur e veti Gjibril a.s. Pejgamberi a.s. çka është ihsani? Shembull, është një fjalë e madhe, një porositë e madhe e pejgamberit a.s. En ta'budu Allah ka'annaka tara, fa in lam yakun ra, fa innahu yarak. Për shembull, ta besosh Allahun sikur e shef. Edhe nëse ti nuk e shef, Allahu xhalla xhelatu ti të shef. Pastaj mendoj që këtu bën pjesë edhe të ndikimi i shoqërisë. Bën pjesë shumë këtu. Për shembull, është ai periudha që fëmia shpesh nuk di me bëj zgjidhje. Për shembull në shkollë kur jemi, tek vjedhja. Për shembull, tash ai bën luftë me veten. A çka bëjmë nëse vjedhin provim ose nuk vjedhi? Është pak delikat. Nëse kopja. Tash nëse e di që për në mes mund të më mbush këtë ato përgjigjet, po ai ka rujt veten e vet. Ka rujt diçka që është më madhe se ajo. Atëherë ka me pas sukses në jetën e vet. Nëse ka parasysh hadithin e pejgamberit se kush gënjen nuk është prej nesh. Edhe këtë moment nuk është prej nesh. Po kush mashton nuk është prej nesh. Atëherë do të thonë që do të largohet. Edhe nëse nuk e arrin suksesin që të qesh shifat se mashallah ke shumë mirë ka qenë pas ka mbush, po realisht ai ndjet fajtor, se di se nuk e ka merituar. Edhe do të se këto këtë ndodhin prej flasim pak as për arrogancë dhe mungesa e empatisë. A e bëren se edhe shkollat, dhe dikund edhe xhamijat, edhe familja kanë dështu që tek rinia me e shtu atë dozën e empatisë. Empatia çka është kur ti ke ndjenja për njerëzit tjerë. Do thonë nuk ndjen vetë shkëqartë, po realisht po ke ndjenja, do të thonë nëse shet dikon që vuan ti të vjen keq, nëse shet dikur që është në problem mundosh me ndihmu. Kjo është empatia. Kjo si duket tek ne ka fillu të zvoglohet në veçantë tek rinia, edhe është një lloj arrogancë se unë jam bosi, mua s'm intereson, s'm bëhet vonë për asnjë punë. Si mendon se cila është mënyra më e mirë që tek rinia ta ulin pakës këtë arrogancë, ta shtojmë pakës empatinë. Unë shpesh e përmendi rastin e Gazës. E me Gazën janë solidarizu shumë njerëz të ri që nuk janë edhe musliman, ka edhe mes hebrejve, mes izraelitëve, ka që i përkrahin, ka mes spanjollëve, mes, domethënë, popullate intelektuale në perëndim, me të madhe dalin protestojnë kundër gjenocidit. Çka është ajo që tek ata e ka shtu këtë empati? Ndërsa të ne shohim ndoshta një mungesë të empatisë, madje ndoshta shohim prej të rive që qëndrojnë në anën e agresorit, në anën e atij zullumçarit dhe keqbërësit, edhe i dorë trokasin atij, ndërsa në vend me ndihmu atë të cilët i bëhet padrejtësi, atë ndihmojnë atë zullumçarin që e bën atë zullum. Po është e vërtet, kjo si tha me të madhe ka fillu sidomos te gjeneratat e reja, edhe pse tema jonë është e adoleshentët. Unë mendoj prap këtu mungon modeli. Për shembull, na i mësu se fëmia sidomos këtë periudhë imiton më të madh. Nëse po themi prindin kurse ka pa të e fal namazin, edhe nëse prindi i thotë çu fal namazin, atëherë pa dyshim që ki nuk do ta merr këtë si shembull. Të thotë prindi shoh më falem. Ose për shembull, nëse e shef një shok të vetin, është me një situatë pa lakmueshme të vështirë. Edhe shef ndonjë më të madh që nuk i ndihmon, ai do të thotë të merr pastaj shembull jo të mirë. Edhe normalisht pastaj ki jo që do ta ndan ndihmën, po për kontrazi. Do ta ndjej veten që nëse ai largohet prej tij, diçka është më e madh ose është kjo vlerë për ta. Mendoj se është shembulli, mungesë të shembullit vjen deri te zhdukja e empatisë për shembull. Se na e dinë edhe në Islam Allah azza xal na ka treguar se innamal mu'minun ikhwa.
muslimat janë vëllezër një tjetër ose besimtarët janë si një trup i vetëm. Dhe sikur kur e kap dikën dhimbja, është sikur të trupi, domethënë, ta ndjejmë dhimbjen gjithë së bashku. Kjo është një mungesë e madhe shiki te ne. Përkundrazi si tha, jo që njerëzit të patrit e ndjejnë dhimbja, por përkundrazi e ndjejnë si vlerë nëse ti nuk interesohesh për dhimbjen e tjetrit. Për fat keq tash nëse thon për rasti konkret, po të rriturët për shembull në Gaza. Ja, do të thonë ndonjëherë dhe turprohemi kur i shohim të hujt, i të bëj diçka për ta. E që domethënë mos ka të bëjë kjo me fe, me njerëzore. Edhe pe shfaqin ata, në ndërsa na la pa heshmi po shujna. Kjo është vërtet për ose dalin në numër i vogël, madje edhe kjo zëra që janë kundër asaj, do të thonë e quajnë këtë antisemitizëm, se ne jemi e mohojmë holokaustin, e mohojmë krimin që ka ndodhur. Edhe kjo si pikë e fundit dhe të cilët do bisedojmë. Cili metodë është më i përshtatshëm që ne ti nxisim, ti motivojmë, ti inkurajojmë të rritë që të përvecojmë vlera morale? Se si thamë se presioni shoqëror është shumë negativ. Mungon modeli. Ku mund me qenë zgjidhja që sa do pak ti rikthejmë të rritë në binaret e duhura? Pa dyshim, e para është duhet na si familjar, do të thonë se shkolla e parë, medresja e parë, hapat e para, mësimet e para që fëmija i merr prej prindër. Atë që thash edhe më herët se çdo prindër do të mirën për fëmijën e vet, ama çka të bëj ti si prind? S'ka problem. Se ata kanë qef fëmijën me pa fëmijë. Dëshira është diçka, puna është diçka tjetër. E tash na më shumë duhet të punojnë se sa të presmi për fëmijëve tonë. Se është një gabim i madh që të bën, thonë sidomos në kohën që jetojna, shpesh gabimet ose sukseset tona që s'kena arritur na te fëmijët. Ti realisht e prish fëmijën kështu. Po na çka duhet, na duhet si ta marrë jemi shembull për fëmijët tonë që ta shoh se baba për shembull çote fal namazin në mëngjes, e sheh baban duke lexu, sheh baban të përmend emra, do të thotë sahabëve kështu më radh, ai pastaj ka mundiku prej këtij ambienti, do të thonë. Edhe ta krijojmë një ambient ku përmenden vlerat, praktikojmë vlerat, edhe largohemi prej edhe krahas, do të thonë, botës jashtme që do të thonë bëjnë presion shumë të madh, përderisa na mrena ina mirë, ina në rregull. Po çka bëj imunitetin e fortë? Çka bëhet nëse edhe në familje, po edhe jashtë, atëherë ç'i shpresh me një gjenerat të shëndosh. Që ndodh asesi, do të thotë atë vetëm se don të shkon drejt shkatrimit, po edhe fetarisht Allahu xhalla xhelal në Kur'an thotë ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ai që keni besuar, ruani fillimisht veten, ruani edhe familjen prej zarmit të xhenemit. Pastaj wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha. Do të thotë direkt pejgamberi vet falu pa urdhënoi dhe familjen që të falet, edhe bën durim se nuk është lehtë me eduku fëmijët e mirit. Tash kjo është një problem tjetër, ata që s'kan fëmijë kanë qef me pas fëmijë, atë njëjtën kohë, për shembull nëse Allah ka dhënë vlat është shumë sprova e madhe veçantin konçën e jetu mi eduku se aq sa janë zbukurim që ka thënë Zoti xhel xhelalu, aq janë edhe përgjithësi. Edhe sprova, se nëse kena mu veten për fëmijët tanë si kena eduku, që ka thënë pejgamberi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ketini bari, do të thonë, baba është bari i familjes vet, nona është për fëmijët e vet, hoxha për xhamatin e vet, ai që është udhëheci i shtetit është përgjegjës për popullin e vet. Kështu që familja është ndikimi më i madh që fëmijët do të kthehen familjes, po edhe familja do të punojë për shtëpinë e vet, që pastaj të kenë fëmijët më të përgatitur, kur ballafaqohen me botën në cilën ka padrejtësi, ka gënjestra, mashtrime, ka modele të këqija. E tjetër është duhet mi vetëdijsu fëmijët tonë që të kenë kujdes me ka shoqëron. Kjo është shumë më rëndësi. Na shpesh për shembull nuk interesohet prindi ku e ka fëmijë. Hobe le del. Shpesh vallai takojna, për shembull na ndodh rasti na shkojnë na kena fëmijë të vogël nëpër spitalin, ndodh me shku kur del full e ki qendrën me rini. E tash ato ajo rinë na i njoh me se janë çatin e që vinë xhami fal. Por fat keq do të thotë takojna rrugëve. Aq më keq do të thotë gjinia femrore. Po unë e maj mend, po edhe ka qenë edhe sistemi edhe medrese kur kena mësu. E që unë mendoj që ashtu do të jetur valla. Sa ti 10 në alën dritat.
Po deri frek, për shembull deri frekun vet çuditna me fëmin përgjithësi, kur i shef ditë natës në telefon, çuç. 10 o dash me ra me flet. Ja ndal Ose drejt. s'ma marrin telefonat hiç. Ç'o marr? Ose se ndal internetin. Po çat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe na ka këshillu që të kemi kujdes me ka shoqëroni, çka thon edhe në hadith. El mar'u fi dini khalili, do të thon. Shoku apo njeriu është në fenë e shokut vet. Realisht shumë problem është që ti me jetu me një shoqë të keqe, edhe pas e me kaj mirë, është e pamundshme. Rastin e kena hadithi i gjatë është në Bukhariut. Shumë interesant. Çfarë mesazhi të madh na jep, për shembull që kanë mbit në thënën vet. Në fund del rezultati se i kanë thonë për me shpëtu ti dush më largu për aty vend. Shoqëria ku jeton. Edhe kjo është ndikosh nga për shembull pse 3 ton mos më angazhu për shembull te xhamia, më çuna për mektebe. Me nejt me njerëz të xhamisë që janë, se ai ka me të thoni fjalë të mirë, ka me të thoni hadith pejgamberit, ka me të thonë diçka që kanë ku hoxhën. Po mundomi me çu ose i çojnë dilon të lirë që shkojnë për vende të tjera, përzinë me shoqëri të ndryshëm që pastaj infektohen, edhe jo që vetën e shkatrojnë, po pastaj shkatrojnë edhe rrethin më të gjon të familjes. Kjo mendoj domethënë. Ndikimi i familjes edhe përzgjedhja e shoqërisë. Po edhe fundit mendoj që çka ka mësuar dhe pejgamberi se na duhet të kthehemi Kur'anit edhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse dëshirojna me shpëtu, nëse dëshirojna me jetu këtë jetë të lumtur edhe me dal faqe para Allahut. Për shembull, mashtrimi i madh që bëhet te trit është iluzioni i rreshëm për shembull. Kjo është mashtrim, që kam, më thonë, këtë mendojnë që atë që e shofin, që është e vërtetë. Që të merre se realisht edhe ata e dinë që jenë të rrejt vetëm. Po, ç'është. Të mashtruar vetëm. Kjo është shkatrim. Por çat Allahu thotë, dhe i beson nga njerëzit vet. I beson. Sikur ai mbreti që kallëzot kish pasur nuk ketë mi prej hunën. Po. Edhe ka fillu pasaj me e besurën e vet edhe i kanë penguar edhe qertë. Po çat Allahu kur thotë umen arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Do të thonë kush kanë thonë lemat ka për qëllim tamam edhe Kur'anit kush e kthen shpinën. Dënimi shumë tonë i dhëmshëm se Allahu u anxhin jetën edhe këtu. Këtë bë. Danka subhanallahu që shkojnë dha tamam ka kështu e vështirë çita që me të kallëzuar për një më shumë vështirë me jetu jetën. Edhe shqiptimi i asaj fjalës është e vështirë ashtu? E vështirë. Sa e vështirë është jeta e tij. Me jetu pa. Mendoj që duhet me jetu me Kur'an, me jetu me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se çdo kush i cili pretendon që e do Zotin ai mënyrën e vet, pa shku habave të pejgamberit sa është humbje, edhe është shkatrim. Për çfarë pejgamberi në hutbën e fundit lamtumis, i tha kush kapet për dy gjëra, për Kur'anin edhe për sunetin tim, do të shpëton. Edhe kap në përdi me dhëmballa të fortë se keni me shpëton. Mendoj se këto 3 pika janë kryesore, edhe pse ka shumë, po mendoj që këto janë pika kryesore që të ri duhet të kenë parasysh në jetën e vet, që Allahu xhelel xhelalu t'u jap sukses, t'i mbron edhe t'ia dorëzojnë shpirtin Allahut faqe pa me iman se donjëherë po mashtrohemi na, po thonë muslimana na e dinë edhe hadithin kërcënues që njeri mund të me jetu si besimtar dhe në fund mërshit. Shumë është më rëndësi. Dikush mund të qenë mëkatar, po fundin më mirë. Donjëherë rrejmi shumë gjeks në thonë unë jam muslimani më i mirë, po. Vetë mashtrimi është shumë rrezik. Si dihet, kështu që do të më bëj dua vazhdimisht. Edhe kjo është një çfarë se tha për më krenu që ti jeton. Doja, këto e kisha shtu edhe këtë doja. Doja e prindërve për fëmijët e tyre është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Mos ta anashkarim. Por duan kur e bëjmë, do pas kujdes me i plotësu kurset e duas. Se nëse ti nuk i plotëson kurset e duas, s'pana ju stajabu la. Sikur ai ka hungar haram, ka pi haram edhe ka ngritur se ka pranuar ose shpesh ndodh që kur bimi në zor, po edhe në zor kur bim unë kam vret, kur vin hoxha s'ka më vën. Mrekullit as kam hoba. Ja, të shpë sabar. Ose si që kanë hadith ose prano tash, ose për ma vonë, ose Allah e lem për akhiret. E tash, unë shoh shpesh që këto i bojnë dot si me rezerva. Te Allah me kushtëzim. Me kushtëzim. S'ka të Zoti. Ose je i bindur, shka thonë ulemat, kur ti lutesh Zotin sikur jenë në vark ose në anije dhe është fundos. Çka bën atë? Dua el garik. Po, tamam lutesh sinqerisht. Bën lutën sikur ai që fundos. Si fundos. E kështu mendoj që nëse lutemi për një çështu, kena me shpirt përgjigje për Zot. Po nëse e kena kështu
difishta, atër është rrezik. Subhanallah. Allah i shpërblet Hafaz, ishte kënaqësi që ishte sonte me neve. Nuk do ta zgjasim më tepër se edhe kjo është një pasojë e këtij. Kanë filluar me i shkurtu. Vërtet. Ishte kënaqësi që ishte sonte me neve. Allah i shpërblet për këshillat e bukura. Allah i nderoft të kënaqësia imja, Allahu ju shpërbleft edhe juve. Amin. Allah jap sukses, shpresoj që këto fjalë ndoshta nuk janë pale se çka kemi tregu, po mendoj që kudo që arrin dikush ndëgjon, shpresoj që shpërblemi gjithë. Aty ku kemi qelluar prej Allahut, aty ku kemi gabuar prej vetes tonë dhe dobësitë që kemi. Amin. Allah na sukses në dunja dhe në ahiret. Amin. Allah shpërblet. Nderuar shikues, ky ishte epizodi i dytë i podcastit në Mejlis. Shihemi me lejen e Zotit në javën e ardhshme. Assalamu alaikum wa rahmatullah.